po tregove të vram, flet dëshmitari. Është zbuluar dëshmia e një qytetari cili ka parë grabicit e parave në aeroportin e Rinasit, kur po digjnin makinën e përdorur në ngjarje në zonën e Bathores. Ai është drejtuar atyre me pyetjen, përse po e digjni makinën, por si pas dëshmitarit i cili nuk ishte në djeni se ishin grabicit e parave në pistën e avionve në Rinas, ata janë kthyer me kërcënim duke i thonë, mos trego asgjë, ose do të vrasim. Si pas dëshmisë të ti, grabicit më te janë larguar me bicikletë, ndërsa kishin me vete dhe disa çanta, bëhet fjalë për paratë që ata grabitën, që edhe pse jo zyrtarisht dyshohet të jenë 10 milion euro.